fashionable. You know, it's modern, you know. Yeah. At that time, drawing the pictures of the past, I didn't want to see the pictures. Me aparat në krah, fotografi francez Michel Setboun, nga sheshi Skënderbej, rëfen emocionet për Shqipërinë e dykove. 40 vjet historia e Shqiponjave vjen realizuar përmes shenjave fotografike, si një tjetër dëshmi e jetës së shqiptarëve nga Setboun. I was there at the end of communism and I was also Shqipërinë e kam fotografuar në dy kohë, në periudhën e diktaturës dhe pas viteve 90. Disa herë kam qenë këtu. Përpara 2 vitesh prezantova fotografitë para viteve 90. Kësaj herë ekspozita është interesante, pasi janë portrete njerëzish shkrepur vite më parë dhe ato i kam rifotografuar pas 40 vitesh. Disa prej personazheve i kam gjetur, të tjerë fatkesisht nuk jetojnë më, si për shembull skulptori Arben Bajo. Kjo ekspozitë sjell përzierje emocionesh të miat dhe të personazheve. Ato kohë unë survejohesha nga ish sigurimi i shtetit, kur dilja në këtë shesh apo vende përreth me aparat për të fiksuar fotografi. Këtu kam takuar shkrimtaren e njohur Ismail Kadare në vitin 1981 dhe më pas e kam takuar edhe disa herë të tjera. Madje ai ka shkruar një artikull në një revistë franceze për historinë time. Ai ka ruajtur në memorie gjurmët e pashlyeshme të periudhës së diktaturës, të cilat shprehen në fytyrat e vrenjtura të shqiptarëve. Pikërisht këto portrete ai ka fotografuar dhe është takuar me to 40 vite pas. Fotografit i bën përshtypje që ky vend i vogël ka të grumbulluar një histori të pasur e ngërthyrje kulturash. Albania is still a very incredible. Shqipëria është një vend i jashtëzakonshëm, ku është e përqendruar historia e luftës së dytë botërore, e Europës, Ballkanit dhe më gjerë, si historia e komunizmit, Stalinit, Mao Zedunit dhe Ballkanit. Madje këtu përfshihen edhe marrëdhëniet mes Turqisë dhe pjesës tjetër të Evropës. Në këtë vend të vogël si Shqipëria është gjithçka. Në këtë vend takohen edhe kulturat e besimeve, si ajo katolike, myslimane apo besimeve të tjera. Në fakt, transformime ka pësuar shumë në arkitekturë, por mua më intereson historitë njerëzore, pasi pa njohur Shqipërinë e djeshme, nuk kupton të sotmen. Unë e pëlqej edhe arkitekturën e komunizmit. Për mua nuk është ndonjë surprizë, por për shqiptarët duken shenja modernizmi. Nuk është ndonjë gjë e madhe, por unë pëlqej shumë arkitekturën e periudhës italiane, po ashtu edhe atë komuniste, pasi janë dëshmi e kohës. Këto janë shenja për të njohur të shkuarën e një qyteti. Ekspozita do çelët në kod dhe pritet që të ketë reagim nga qytetarët e Tiranës e përtej saj. Këtu përfundon, le të themi, ky rrugëtim i fotografit francez, i cili e shikon Shqipërinë me syrin e një fotoreporteri, por që në fund na thot që Shqipëria është duke u transformuar. Së bashku me fotografin kanë udhëtuar edhe dy bashkuratorët, Elena Zharko e Genxhi Kola, të cilët kanë arritur të rigjejnë 25 personazhe në udhëtimin e tyre, nga veriu në jug e në Shqipërinë e mesme. Portrete njerëzore para 90-s dhe portrete njerëzore të njëjtit, domethënë të njëjtët persona, pas 90-s. Në shumicën e rasteve janë gjithsej rreth 25 persona të gjetur. Ekspozita do qëndrojë e hapur në qendrën KOD për 2 muaj.